Mirë se erdhët në Ferma Club. Sot do të diskutojmë gjithë shka ndodhë në Ferma VIP. I kemi lexuar me shumë vëmendje të gjitha komentet që ju keni dhe do të kemi të ftuar familjar e gazetar të cilët do të na japin të gjitha përgjigjet e tyre. I pari që do të më bashkohet nuk ka nevojë për prezantim sepse është miku jon i programit, ftoj Elton Tozaj. Hajde Elton, o zot sa bukur që dukesh, Elton, je i mrekullueshëm, të fut të ulesh. Të vi në Ferma Club unë dhe të mos jemi mrekullueshëm dhe ti që ankohesh për herë për puthjet e mia. Je fantastik, duke shyll. Të ftoj të Ky është vendi im. Të ulesh, po, patjetër. Shumë faleminderit që jam gjithmonë afër. Jetë nuk e di, nuk kam fjalë për ty. Panelistja e dytë është një aktiviste që i peshon fjala. Është gjatë gjithë kohës në mbrojtje të drejtave. Ftoj Dorina Memën. Eja Dorina? Por, prit. Dorina ka një të ftuar shumë special me vete. Vjen bashkë me qenushin e saj, po. Vjen boja. Po. Dorina, unë këtu e kuptoj që ti do përqendrohesh te kafshët në komentet e tua. E para kisha shumë kohë pa takuar Eltonin, kemi pas bërë shumë spektakle, nga top show e shumë të tjera bashkë. Mendoj që këto do të diskutoni gjëre gjatë mbi çdo gjë që po ndodh në Neve debatojmë, por i lëm debatet në studio. Panelisti i tretë është mjaft i angazhuar në rrjetet sociale, nuk ka fare ndroj të thot atë çka ai mendon. Ftoj Meridian Ramçaj. Meridian, kënaqësi. Unë mezi po i pres komentet e tua. Po vi dhe unë kështu si Eltoni për të shpërtu zonjat e cilat kanë pastruar studion. Mirë se u gjetëm. Mund të ulesh afër me Dorinën dhe me Bon. E ftuara e katërt do të na bashkohet pas pak, por unë mezi po pres që të ftoj një ish-fermer, stilist, miku im, Niko Komani. Eja Niko. Niko, jam shumë e lumtur që na e bashkuar sot. O, fermerja ime preferuar, si ja kalon. O, fermerja ime dashur. Drit. Si shikon erdha direkt nga mbrëm me bizhame direkt. Je duke shyll si gjithmonë. Aty? Grazie. Niko ka ardhur të flasë dhe të mbrojë një fermer. Nuk ka lidhje familjare, por e kemi parë në rrjetet sociale që ka postuar goxha gjëra për Albën. Po. E ke komentuar goxha? Është një nga 3 personazhet që pëlqej këtë sezon. Dhe që një nga 3 personazhet që po bën më shumë zhurmë, po mban shtëpinë gjallë, nuk e prisja. A mendon që Alba është një fermer e fortë? Më e forta. Se ashtu ke thënë rrjetet sociale, e di që Eltoni nuk do ndajt njëtin mendim, por... Mendoj që Bigu dhe Alba janë më të fortat aty. Limi dhe Alba. Elton, ti? Ke një koment për këtë? E ngacmoj Eltonin se Eltoni që në puntatën e parë ka thënë që nuk është... Eltoni ka 2 vjet merret me Albën dhe merret me Albën si personazh nëpër ekrane, duke e para njëri ju kërkojnë ndjes për syzet, për shkak të alergjisë, ajo që mua më ndaloi të futem në Ferma. Të mirë kuptojmë. Kështu që jam i detyruar që ti mbaj ndjes, nuk i vë. Por duke shumë mirë. Nuk i vë për mod. Nuk është realisht shumë mirë kështu. Nuk i vë për mod, i vë nga halli, tha. Të mirë kuptojmë. Kështu që jo, Alba është një personazh që ka kontradikta të forta me veten në për studio të ndryshme televizive. Alba është një surprizë dhe për mua këtë vit në Ferma VIP. Nuk është se unë paragjykoj Albën, unë kam paragjykuar Albën në studio televizive për mesazhet që jepte. Sepse Alba bënte diçka në çdo studio që dilte, kishte një mani për të reklamuar veten, për të rritur pjatën vetes dhe për të krijuar llojin e burrit që ajo donte. Por ashtu hyri në Ferma VIP. Dhe pikërisht Niko, ti si mendon, lidhja me Limen është dashuri e vërtet apo po bëhet lojë? Ma pëlqen të dy, domethënë nëse kam 3 preferuar. Idea. Po pse ma preve? Pse s'më le ta them deri në fund? Ngelat është, unë me vërtet kam syze po të shoh. Nikon e kemi sot për të folur dhe ne do flasim mbi atë çfarë Niko mendon dhe atë çfarë thot Niko. Nuk është, dëgjoj, me Albën nuk kam asnjë lidhje shoqërore apo thjesht. Unë prandaj e thash edhe para
Se ti të vje, do me thënë që ti thjesht nga rrjetet sociale, unë kam parë që ti e ke mbrojtur Albën. Dhe të mendosh, unë vjetë për Albën kam bërë meme. Kur ka qënë të ndryshojnë gjërat. E njëjta gjë. Absolutisht, dhe këtë vit më ka habitur, por për aq sa mendoj Alba e ka zemrën e mirë, por është një lojtare e fortë sepse ka zgjedhur këtë rolin e viktimës. Pra, vajza e mirë që po qëkohet dhe po qëllohet nga të gjithë. Ne lidhja Niko na intereson. Ti si mendon? Është lojë e vërtet? Ditea. Po Meridian. Ajo që po thoshte Niko në fakt është e vërtet, që janë dy personazhe shumë fortë, si Alba si Bigu. Ashtu siç një film ku janë dy aktor protagonistë, ku njëri është aktor pozitiv dhe tjetri është negativ. Alba fatkeqësisht. Alba dhe Bigu, Big Mama. Big Mama, okay. Po, janë dy protagonistë për momentin e spektaklit. Po thoja që një është protagonistja dhe tjetra antagonistja. Një është personazh pozitiv dhe tjetri është personazh negativ. Siç ndodh zakonisht nëpër filma, që zakonisht personazh negativ i vrasën ose vetë vritet. Gjë që ka filluar ta bëjë që nga këtë javë me Xhesi që filloi të bënte me Limin. Sepse gjithë e dim domethënë që Alba për show është gati për çdo gjë. Alba për show është gati të bëjë çdo gjë të mundshme. Ashtu siç ka bërë çdo gjë në fakt në fermë, sepse ka bërë çdo gjë për show për qenë vëmendjes. Unë jam i bindur që e ka për vetëm për qenë vëmendjes dhe vetëm për të bërë zhurmë jashtë. Dhe e di shumë mirë se si fitohet zhurma jashtë. Kjo është dhe kjo nuk e bën Albën personazh negativ. Jo. Jo, po themi këtë. Alba për mua është protagonistja dhe Big Mama është antagonistja. Ti Niko si e shikon? Si shikon të dy vajzat? Kush ka të drejtë me këto debateve që ndodhin midis tyre? Mendoj që Alba është protagonistja aty. Është në gjithçka, do me thënë Alba, kudo që të shkeli, paragjykohet dhe goditet, dhe në atë moment, se ne jemi publik shqiptar dhe jemi mësuar të na vi gjuna, apo të ndihemi keq, apo të gjithmonë që duhet ndodhje, po viktimën ta bëjmë hero, kuptojnë? Edhe në këtë mënyrë është Alba. Viktimën ta bëjmë hero, që ndrojmë këtu. Atëherë, ne do të bëjmë një analitik të sjelljave të tyre. Aty janë personazhe që ne i kemi dhe miq, dhe i duam shumë. Do merremi me sjelljet, si kanë zgjedhur ato të shkojnë në finale, pra si kanë zgjedhur ato të fitojnë. Këtë javë, unë mendoj që Big Mama diku po arrinte ta nxirrte nga vetja Albën. Por Big Mama harroi dhe etikën feminile, ku me gojë hapur, duke ngrënë, po i fliste, ajo çoi në këmbë. Pra kishim një situatë ku ti mendon që bravo, Big Mama po e nxjerr nga vetja Albën, por në fakt Big Mama harronte dhe vetën, pra një etik është vetja. Big Mama është vetja. E bën atë punë sepse duke mos pasur një tip të intimiduar dhe duke mos qenë as pak e intimiduar, Big Mama arrin që këtë personazh Albe që kërkon që gjithë kamerat të jenë rreth rrotull Albës, unë thot ajo mund ta nxjerr nga vetja, por diku dhe mund të gabosh. Pra kjo lojë e viktimizimit të Albës, a mos ndoshta Niko do ta çojë pikërisht atje ku viktimat kurrë nuk arrin të triumfojnë sepse bota është e guximtarëve në fund. Dhe të viktimizuarit gjithmonë janë ato personazhe të dobët. Dhe nuk ka fituese më të madhe se sa viktima që bëhet guximtare. Por Dorina, dje Big Mama ishte preferuara e publikut. Atëherë, Big Mama është e preferuara e publikut sepse ka zgjedhur të kap pikërisht personazhin që po bën më të papëlqyer në publik. Po bën zhurmën dhe po të rreqim vëmendje të dyja. Big Mama ka kuptuar se sa e pëlqyer është Alba në publik. E di çfarë dua, po pres mezi, po pres një skenë. Ajo që ndolli dje mes pas Prime-it, mes Albës dhe Nurës, të ndolli mes Albës dhe Big Mamës. Që t'i shkoj të turit aq afër Big Mamës, dhe debatojnë atë mënyrë dhe të lëshoj dhe ofendime. Unë atë mezi që po e pres, duke njohur temperamentin e Big Mamës. Ka një njeri që është skeptik për Albën, këtu duhet isha unë, po çuditërisht unë po ndroj opinion, sepse me sa duket Alba që nga këto fermere që ka studiuar çdo reality show, dhe Alba pas ka kuptuar shumë mirë... Po pse nuk e dje këtë Jelton? Nuk e dje që e ka studiu? Ajo është lutë për të bërë pjesë e këtyre formateve. Nuk kam jetuar me Albën, ti që ke jetuar... Nuk ke jetuar, po ti the vetë që kam 2 vjetë që meresh, domethënë. Fakti që ti meresh 2 vjetë, do thotë që jo ke jetu, po ti e pas ke studiu dhe se si mërtypet në studio televizive. Po si jo? Pra Niko, për ty, sa po ti që pëndodh me Albën, po të lutem unë ty tani? Jo, nuk kam jetuar me Albën në për studio, ku nuk flasim për reality show. Kemi folur për temat të tjera. Më falë, ai programi që ka qenë mu martu me zorë,
Qa ka që nuk ka qenë reality show ai? Po pra, po nuk ka qenë reality show ai? Po pra, po kjo nuk e di unë. Dëgjoj edhe një herë tjetër, nuk ka qenë reality show ai, çka ka qenë? Unë e kam ndikur në për studio të tjera televizive. Meridian. Me u martu me Zor, mbaj një shënim më shumë e bukur ke shpreha. Po pra po. A mund të kthehemi pak te Niko? Kemi e ftuam Nikon, e mbajtëm. Po e lëm të flas Nikon. Fare. Niko është e jotja. Niko? Asu ankova, unë djeva keq tani kështu. Niko, jam unë këtu? Po zemra, po ditushka. A mendon që Big Mama është duke dalur fituese kundrejt Albës? Jo. Albës. Jo, mendoj ato të dyja, nëse të shkojnë në finale, do jenë kokë më kokë, pra do jenë rivalja njëra tjetër. Niko, pse mendon që publiku e zgjodhi të preferuar dje Big Mamën? Okej, se Big Mama ka treguar shumë anë të personalitetit saj, që është punëtore, që është fani, si të gjithë e njohim, që është nevrike, si të gjithë e njohim. Pra mbase kjo pëlqehet sepse sjell pak zhurmë, pak më shumë zhurmë se Alba. Alba pëlqehet në një farë tjetër mënyre, pra është ajo e sa gjëna. Kupton, kurse Bigu është fan. Por unë mendoj që Alba do shpërthej. Do ndryshoj, do bëja në drejt fitore. Finales, mendoj si të gjithë. Sipas teje, më e vërtet është Alba apo Big Mama? Big Mama? Bigu. Big Mama, jo, është mendoj që katërt ndalni të njëjtin. Në lidhje me Albën dhe Limen, Limi është i sinqert? Po, more. Ti je shet të sinqert, Limen. Mendon që është dashuri e vërtet? Dashuri e vërtet, ato kam pëlqim, dëgjo, kemi qenë dhe neve vjetë dhe ne nuk ka patur disi flirte, po nuk, pra mendoj që ka pëlqim, po tani dashuri e vërtet nuk e di, është edhe një muaj, nuk e di. Dhe tek ferma nuk ecën aq shumë shpejt koha, kupton se ti je non-stop në punë dhe nuk është se je gjithë ditën kështu edhe thua kur iku koha. Paktën. Ndërkohë kam bërritur dhe opinioniste e katërt, ftoj Klegja Troksi. Eja Klegja? Nuk e prisje, Mirë se erdhe. Mirë se duhet të takoj. Hello. E di që jeni shok bashkë, kështu që ftoj Klegja. Klegja, ne nuk e di sa arritet të na dëgjoje, po të tonim rreth Big Mamës, rreth Albës, tani rreth Albës edhe Limet. Sipas teje, si mendon, marrëdhënia midis Limit dhe Albës është lojë, është pëlqim i vërtet, me që dashuri nuk mund të ketë për një muaj? Shiko, unë do doja ta nisja me Albën dhe me Limin, me një frazë të ish pedagogut tim Paolo Boldini, që është edhe sociolog italian. Ai gjithmonë në auditor na thoshte që ne kemi arritur të bëjmë show, ose show është i arritur në media, në momentin që nuk perceptohet nga publiku që është show. Pra, unë e pëlqej Albën në qasjen e saj që ka dëshirën e madhe për të dhuruar show, sepse në fund të fundit aty ku janë, kanë ardhur për të dhuruar spektakël, për të bërë një eksperiencë ndryshe dhe më pëlqen qasja e saj që e ka këtë këndvështrim dhe do t'ja japi publikut këtë satisfakcion. Problematika është që në njëherë kur gjërat jepen në një mas të tepruar që në start, zbehet kurioziteti, ndërtohen këto qasjet skeptike që publiku ka gjithë të drejtat t'i ketë, por kjo nuk do të thotë që unë dyshoj absolutisht në sentimentin që mund të edhe relacionin që mund të kenë ata me njëri tjetrin, por mendoj që duhet çdo gjë i duhet t'i japi një hapësirë kohore relacionit dhe çfarë do lloj marrëdhënie aty brenda. Për sa i përket Big Mamës dhe Albës, të dyja kanë ngjyrat e bukura të tipologjisë karakteriale që ato kanë dhe në ato që përfaqësojnë si dy fermere, por nëse do të korrigjoja pak Big Mamën dhe pse më ka pëlqyer shumë rrugtimi i saj dhe është një personazh që ne të gjithë e duam për mënyrën se si ajo është dhe spontanitetin që e karakterizon, por aty, pavarësisht se si është Big Mama në jetën e saj, aty nuk është pronë e askujt. Është ndoshta pronë e agajit ferma, kështu që ndonjëherë ka atë tendencën ta marrë çdo gjë më seriozisht sikur do të mësoj. Është një dëshirë ndoshta e mirë që nuk vlen të gjykohet. Ja, i kemi të lajë, Albën dhe Limin duke sqaruar. Je që e kanë shumë artistë. Po, bravo, jam shumë dakord.
Po do të shoja në qikë të diçka për Albën, se është kjo që u dha shumë shpejt e tjerë. Kam përshtypjen që ajo e ka një ide të qartë se si do vazhdoj. Është e çuditshme që po flasun shumë për Albën, e di. Po më habit sot, Elton nuk po të njoh. Po sepse çfarë kam bërë, po e kam studiuar gjatë gjithë një muaj. Alba po djeg një lloj strategjie. E pas ke fiksimin me mu vllai për me të studiuar Albën, ndërkohë që sa ose më the mu ke fjet me Albën prandaj. I dëm këtoja se nuk kam nerva. Vazhdo, se jam shumë i sigurt që në fund fare kur Alba ti duke u shpallur fituese do jesh ti aty. Elton shkurt për Albën se do kalojë vetëm person që s'do jem ne që harroje, po ta them publikisht. Nga fundi ty të shkon publikisht harroje, nuk do jem ne atë. Pa më para ca kohësh. Po sot vesh rrobat e atit. Shkurt se kam i pyetje do kalojë me emër me gjithë kam qenë një problem Eldono. Ej, po këtë që ka një reality show më vete, do mësohesh, ke qenë gjithë tjetër pjesë humësve do mësohesh. Niko, kur të mësohesh, nuk të bën më përshtypje. Niko, si të partizin e kesin drejt Albës Unë jam dhe them atë që mendoj. Dhe po thoja për Albën që nuk e di deri fakti që the që u dha që fillim. Elton, po flasim për kesin. Kam përshtypjen. Pikani pak mikrofonin Eltonit, të lutem. Kam unë përshtypjen sepse ajo po faqet. Dakor, mund të jetë një ndër opsionet të... I bëra një pyetje Nikos, po nuk e trove normalisht. Si e sheh këtë xhelozinë e Kesit? Kesi doli mbrëm u eliminua. U përjashtua. Përjashtua. Si e sheh? Nuk e kam kuptuar kur arsye pse. Eltoni ka qenë në puntatën e parë që thot ata të dy kanë ose kanë pasur një marrëdhënie jashtë. Kesi dhe Lime. Ose Kesi e ka pasur në mënyrë platonika. Sepse Kesi prap nga xhelozia përfundoi këtu ku është, që ka dalë jashtë. Sepse bëri atë gjë që bëri Alba që në fillim. Dhe tha Limi pas ka qef Albën për këtë punë, po e bëj dhe unë, theu rregullat dhe sot Kesin e kemi jashtë dhe Kesin se kemi këtu, se s'pranon edhe të vi këtu. Dëgjoj, me sa di unë atë nuk është se janë njohur nga jashtë, me sa më kanë thënë. Ndoshta mund të ketë pas një pëlqim, s'ka asgjë të keq, se Limi është hala me çuni. Po që kjo është një lidhje totalisht e stisur një herë, sepse Alba ka hyrë me qëllim, Alba di shumë mirë se si funksionon formatet të tilla, e di shumë mirë se si pëlqejet jashtë dhe çfarë duhet bëhet për të pëlqyer jashtë, që s'kan kimi me njëri tjetrin, ajo është pak për e sigurt. Aq më tepër Limi një herë që e shikoj totalisht, mjafton produksionit fus një gos tjetër simpatike aty brenda shtëpisë dhe ti ndë bindur që Limin do e keni në aksion direkt. Shumë e drejtë. Kjo është shumë e drejtë. Ja, e kemi në led. E para është mosha dhe e dyta është një strategji për të marrë vëmendje dhe për të arritur, po flasim gjithmonë për të fituar. Jemi në një spektakël për të fituar. Aty jemi në një spektakël në fakt shumë modest, ferma. Unë dua të shikoj pak jetë ferme. Ne po flasim për martesa, çiftëzim, fejisa, dashuri. Në fakt... Por jeta e fermës ku është? Tani do vim në këtë pikë. Në fermë ka pas gjithmonë gjëra të tjera, tralltira, gjëra dhe në kohën e kooperativës, në fermës. Me që e cekët e Torina, do ta hapim diskutimin, do diskutojmë për ata që janë mbretërit e fermës. Po. Kafshët. Po. Patjetër. Kam një insert, ta shohim? Vazhdojmë me kafshët. Është gati? Okej. Shpend janë këto, kra që fluturojnë. Nuk e di si gjitari, janë këta që kanë gjinë, që ushqenjë fëmijët me gji. Shko harlut shpend, po shpend është shqiponja e flamurit, moj. Može i ko ujtë pinë lopa e modhe. Që është të duhet, mëj? Rije nuk majtë bëzor. Nuk majtë bëzor, jo, në qërë. Mos nuk majtë ty, se po majtë, hajde kape. Po gjëna, nuk e lëshon qumshti. Përdoj ti këte. O, Albi, nuk e lëshon qumshti kështu se e tërbote. Qenj, eko. E njofti, mon, bon, e njofti. Më në pi... Më pjo? Jo, shko, ka për të kura, jeve ti dhe ty të staj. Pi grobet. Po më ti grobet. Aty rejt të kama, aty të kama. Do
Valla po mje ka fort. Sa të bute ka e shkreta, po mu vje kemë se jam me të fejmë. Hajde. Hajde, vaj. Po nuk... Do bëjmë djathin ne. Do të zot, Andrea. Dorina, pyetja është për ty. Mirë po i trajtojnë kafshët apo jo? Si po të duket? Dale njerë se kur e merë parasysh si personazh, ti je një personazh publik. Dhe thua, do futem te kjo sfidë, por nuk është gjithçka çfarë do të arrish ti. Ti duhet shikosh ku po shkon. Ti po bën gati çantën dhe thua, do marr rroba për ferm, kapele, lino, xhinse, sepse jam në një ferm, po ti harron që duhet shikosh një herë unitetin tënd, sa jaftë je ti në jetën me kafshët. Edhe duhet të dish se çfarë është ferma. Jo të gjithë jemi rritur në fshat. Kemi vajtur në fshat kur kemi pasur miqtan dhe ka qenë periudha më e bukur gjatë verës. Ja, duke dy ish fermer që nuk kishin lidhje fare me jetën e fshatit. Por që i donit kafshët. Po dashuria për ka, për shembull, sjellja e vajzës që thotë, "Okej, trëmbesh sepse të ka ardhur pa pritur." Por jetë e kafshët, duhet të presësh, mund të të vi zogu, mund të të vi dhia, të preki, të lëpi uqeni, po mund të kthesh me dashuri. Pra, reagimi duhet jetë me dashuri, sepse e para dhe kafshët kanë nevojë për dashuri se po jetojnë aty me ju. E dyta duhet të tregosh vlerat e tua për të vajtur drejt asaj që ti do fitores dhe për të qenë pak empatik. Më thuaj çfarë njeriu je, thoshte Mark Twain. Që të njohë se çfarë njeriu je, duhet të shoh se si e trajton kafshët. Unë them një shprehje tjetër për të njohur në shtet, shikoni se sa të lumtura janë kafshët në atë shtet. Por jo vetëm kjo, ka të papritura. Sepse lopa mund të dëgjojë me shqet. Patjetër. Dhia mund të çmendet. Ato e kishin kapur nga brirët. Po të kafshën njerëzit sot jo më kafshë. Realisht nuk kapet dhia nga brirët. Duhet të dinë dhe të mësojnë. Veterineri besoj se është aty. Po duhet japi disa leksione. Pak minuta duhet merren për leksione. Të gjithëve i jepet leksione. Ne kemi marrë leksionin që ditën e parë dhe ditën e dytë. E parë që ne kemi hyrë në fermë. Keni qenë mirë me sjelljet me kafshët, e mbaj mend se kam djegur. Shumë mirë. Dhe atë do thoja që si fillim ne kemi kaluar më bukur me kafshët. Jo se ishim ne. Që të jemi transparent edhe në edicionin e dytë veterineri ka hyrë, ja ka shpjeguar. Po duhet të merret këto. Ajo që unë prisa të kërciste ishte kur ishit ju, sepse ishte hera e parë që ndodhte një lloj reality i tillë, ndërkohë që ju ishit ata që ishit perfekt. Dhe mendoj që e vërtet, kasti ka qenë më i dhëm pas kafshëve, se unë shikoj shpeshherë se si kalon qeni aty dhe unë baj mend kur kalon të balon, e mblidheshim të gjithë, luanim, shtrieshim në bar me ato. Me sokolim po ashtu. Me sokolim, unë që jam alergjik ndaj maseve, rria dhe luaja me sokolin, dhe me thonë... Ti e di se ti ke qenë dhe Niko është një nga kapitar si tanë. Dhe atë lidhje nuk e shikoj fare këtë vit, i shikoj kështu. Sa vlen komunikimi me kafshën? 100%. Kafsha kupton. Duhet jeni të bindur, ne që kemi jetuar gjithë jetën me kafsha kupton. Unë para pak kohësh kisha një klyshariu që e gjetëm pa maman, kuptonte. Kafsha lexon, ndjen dhe nëse ti e ke frikë, nuk duhet të hysh te ky spektakël. Nëse trëmbesh, nuk duhet të hysh te ky spektakël. Pra duhet jesh i përgatitur për atë jetë, sepse do kesh këto reagime se kafsha të ndjen që ti e ke frikë. Ose duhet të punojnë pak me vetën, sepse ato po bashkjetojnë aty, të kënaqen, ta shijojnë. Unë do e kisha shijuar. Ama në shpirt se është kjo mania për të qenë demek shikos, se unë jam diva dhe unë... Ne kafshdashësit pa fund. Unë nuk e di, do me thëmë. Por ti të them që ka kaluar një muaj dhe ne në një muajin, se unë kam qenë fix, në një muajin ishim ambientuar me kafshët. Nuk silleshim kështu çuditshëm, apo kishim frikë nga sjelljet e tyre, apo... Nuk e mbaj mend të ketë pasur dikush frikë. Ndonjëherë shihet edhe një lloj diferencimi midis kafshëve, domethënë trajtohet në një mënyrë qeni, le të themi, dhe në mënyra të tjera trajtohen kafshët e tjera të fermës. Çdo kafshë ka një rol të caktuar. Lopa, delja, dhia të japin ushqimin. Tregoj zinxhirin. Është një lloj zinxhiri. Qeni të ruan. Macja të ndihmon për miqt dhe zvarranikët e zinxhirin shimor. Domethënë është një gjë që në funksionin tënd. Nuk janë kafshë mint? Po, janë po pse na ndihmon macja se i sulmon? Për të patur një rend kronologjik. Janë të caktuar, jo, për të qenë fair enough me të gjitha tipologjitë e kafshëve, sepse nisem nga ajo që tha Diteja. Është dëmshëm fjala që bie për kulturat. Për dikë që rrit në shtëpi, edhe që do e ka afeksion,
Ke njerëz që mbajnë mi si kavje në shtëpi. Ndonjëherë edhe njerëzit janë të dëmshëm për femrën, por kjo nuk do të thotë se ata që janë të dëmshëm për femrën nuk rri në fermë. Ekzistojnë edhe bakteret dhe parazitët në këtë Atëherë, pra që ta është një kuptosh. zgjir funksional. Miu në një fermë, në një fshat, unë shkoj dhe jetoj në fshat çdo vit një muaj. Unë e dashuroj fshatin. Dhe unë dikur kështu si ty mendoja. Jam shumë dakord, unë nuk Por çfarë në ndodh? kafshët. Ai miu, jo po sa e the se po ti je dakord nuk. Jo, ideja ime është kjo. Miu të shkatron kultura gjysore dhe macja që është në shtëpi, prandaj është. Elton, mendoj që ka ardhur Prandaj vendoset hejni për miu dhe jo për macën. Mikrofonin Eltonit. Jo, ideja ime është që ka edhe njerëz në fshat që nuk kanë ndonjë afeksion kaq të madh për kafshët, ose kanë këtë ndasin që për shembull qeni duke qenë se mbahet në shtëpi e trajtojnë në një Kjo ishte edhe pyetja ime, domethënë ka një lloj diferencimi mes kafshëve. Kemi jetuar në fshat, kemi jetuar në fshat. Edhe lepurit edhe lepurit të prishtë të vjellurat. Kur që lutem e kuptuam, duhet të lepurit të prishtë të vjellurat, sepse hap gropa poshtë dhe të prishtë të vjellurat. Edhe qeni të prishtë të vjellurat kur hynë fshat, për shembull. Çfarë do të thosh me këtë? Dorina, fjala e fundit për këtë situatë shkurt. Atëherë, për fshatarët, ata nuk e kanë zgjedhur të jenë aty, por jeta i ka zgjedhur ata. Ndërsa ne që futemi tek ferma, e kemi zgjedhur ne të jemi pjesë e këtij spektakli. Dhe unë doja shumë të shikoja kafshëdashësit aty dhe t'i japim një mesazh këtij populli që ju lutem silluni mirë me kafshët, sepse ky spektakël për ne është si një ambasador, për ne është si një promovim që kemi bërë dhe protesta për mbrojtjen e kafshëve, që ju lutem dashurojeni natyrën dhe le ta duam sepse e kemi të mrekullueshme. E kuptuam, duhet të sillemi më mirë me kafshët. Pyetja e fundit për Nikon, cila ose cili është ai fermer që do jetë deri në fund kundër ose rivalja e Albës nëse ajo shkon në finale? Mendova se do më pyesje kë mendoj si treshe finaliste. Mund nëse e ke një treshe finaliste, treshe finaliste ime është Limi, Alba, Bigu. Big Mama. Okej, kemi ardhur në fund të pjesës së parë. Para se të shkojmë në publicitet, doja që të shikonim disa pamje që lidhen me një nga fermerët tanë. Pas pak do të jetë e ftuar një vajzë e cila është shoqe e Limit. Ndjekim videon? Pas publicitetit, vajzën do e kemi të ftuar në studio, mos u largoni nga Vision Plus. Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë të Ferma Club, na është bashkuar Alba, vajza e videos Mikesh e Limet. Mirëshëndetje Alba. Kush është marrëdhënia jote me Limen? Atëherë, marrëdhënia jonë fillon më shumë se një dekadë, jemi shok shumë të ngushtë, njihemi shumë mirë dhe ai është shoku im i ngushtë. Do me thënë, ti, Alba, sot do na tregosh çdo gjë për Limen, do na shuash çdo gjë që ne kemi. Pastaj do t'rregojmë vetë për të parë. Eltoni besoj do ketë shumë pyetje. Jo, Eltoni është këtë herë është më i mirë kuptueshmi sepse unë vetë kam një shoqe prej kaq vitesh dhe më pëlqen shumë që ekziston edhe kjo miqësia midis djalit edhe vajzës pa kaluar përtej miqësisë. Alba, sipas teje, marrëdhënia e Limit dhe Albës është e vërtet? Si e sheh, e mbështet, si e sheh ti nga jashtë? Unë gjithmonë e mbështes, por që Limi është i tillë, është një djalë i edukuar, vjen nga një familje mrekullueshme, respekton çdo njeri, edhe më shumë nga sa mund të meritojnë dikush. Alba më duket real, Limi ashtu është, por që nuk mendoj se është tipi Albës, tipi Limit Alba. Mendoj që ai është inteligjent që mund të ketë ajo si vajzë, por se si kanë shkuar marrëdhëniet aty nuk e di, më duket pak. Po për xhelozinë e Kesit, ke një koment se e diskutuam dhe në pjesën e parë?
Me thënë të drejtën nuk e kam ndjekur shumë edhe... Por që nuk e njoh Kesin në realitet. Limin kam shumë vite që e njoh Kesin. Se din, nuk e di. Se Eltoni këtu vazhdon dhe thot që ata të dy kanë pasur një lidhje jashtë. Kesi dhe Lime. Ose kanë pasur një Limi lidhje. Për gjatë viteve që e njoh fund 3 lidhje serioze ka pasur. Ndërsa njohja kështu mund të ketë me shumë vajza, kupton. Nuk e di tani, nuk Kesi gotë simpatike, po nuk... A ka Limi një marrëdhënie jashtë aktualisht? Jo, është single. Është single. Limi single në marrëdhënie me Albën brenda. Për të pasur net të shfrenuara jashtë, të paktën, s'ka ndonjë gjë, se kjo koncepti singlit është kur je i martuar ose i fejuar, pastaj se qa marrëdhënish të tjera këti gjatë netve që dele, bën, kjo nuk të përkufizon nëse e qikë. Jo, më bërjesht edhe në një marrëdhënie pa u fejuar dhe u martuar. Urdhra? Ky brezi i ri nuk pysin... Jo, një sekund më falë se nuk e kuptova, se ti ke drejt. Ky brezi i ri do me thënë këtë pjesën e lidhje, se lidhesh, po duhet lidhesh dhe pak me ndjenjë, me dashuri, ta jetosh. Se konceptohet lidhje kjo, po fakti që mund të kaloj one night stand është e shenjtë dashuria. Pse? Sepse të bën njeri, kur ti përqafohesh me dikë, shkëmben frekuencë. Por do të shtoja diçka që në këtë rast, Limi nuk ka parë zgjuarsinë të Alba, sepse Alba nuk shuhet për një zgjuarsi mbase shumë të madhe. Por Limi është treguar veti zgjuar duke parë ajo ndoshta mund të ketë rënë dashuri me Limin, e kupton atë çështje tjetër. Situatat që ka krijuar dhe Limi e di shumë. Ndoshta përdorin dhe njëri tjetrin nga pak. Në një reality show, çiftet hecin. Dhe çfarë bëri? U lidh, u nda, u rilidh. Bëri një telenovel 4 ditore që pati aq shumë komente jashtë dhe Limi mori fiks atë që donte. Dhe një vend ku ti do të jesh i mbyllur dhe ke nevojë për të pasur nevojët e tua biologjike, sensuale, emocionale. Limin e njohim dhe jashtë. Nuk është Limi ai që po ju e keni jetuar jashtë. Që jashtë nuk është i kufizuar. Po, është i zgjuar. Po, prandaj e kemi Albën sot që Alba na tregoi. Është shumë inteligjent. Shumë duket xheloze Alba se sa Kesi. Jo, as pak. Atë konsideroj si familjen time, vetëm xhelozira s'ka ku të qarojnë. Ato video që pa shumë, me thënë drejtë, po i kanë thjerë gazetarja, se unë i kam çu foto tjera për të publikuar në fakt. Po pse nuk ishe ti aty? Isha unë, s'ka të që të kesh, jemi shoqëri normal, kur del ti me shoqërin ç'a bën? Një person i lirë kërcen bën. Ska lidhje. Pas sa zemra nga jashtë, me tu falulesh. A zemrat në fakt ka qenë një moment, edhe më ka thënë Limi vetë aty postoje këtë, tha se më shumë vlen zemra shoqërisë dhe zemrat në jetën tona respektive dashurore. Është një moment Limi po merr titullin Kazanova. Atëherë ne kemi thënë haremi i Limit. Atëherë ai po e përdor sepse e di mirë që kjo telenovel, siç e tha Toni, ecën, klikohet dhe fiton pikë për të mbajtur në atë spektakël. Dhe ai e ka të sigurt tashmë rrugën drejt finales, duke qenë një personazh i tillë. Por mos harroni, po ju u themi, sepse disa nga ato personazhe brenda i kemi edhe miq jashtë, shumë inteligjent Limi, nuk është djali i këngës. Pra, ai njeri nuk bën asgjë pa e menduar, ma besoni këtë, dhe do shikoni një Lim tjetër pastaj se do filloj strategji të tjera. Ka hyrë me strategji brenda. Jo, është me strategji. Mirë, tani ai një ide ka se ku po futët, jo si disa njerëz tjerë, kupton. Unë e dalloj nga mënyra se si e hesh, shikon, kam rënë shumë qetësi, duhet të Limi, po. Sepse kërkon vëmendje. Alba, a flirton Limi me shumë vajza? Ai ka gjithandej, po ai ka shumë bagazh Limi, e kupton. Jo, e dashur, në një spektakël kur janë shumë individ, sepse është fillimi dhe janë shumë personazhe brenda. Dhe është luftë për të marrë vëmendjen e kamerave që ke përreth dhe të publikut që ta ta marrësh dhe me një diçka shumë e kupton të vogël, po ai po flas që ka argument në debate, diskutime, këto po flas. Është normal që është plus. Në qenë se një Limin, ti si mendon, po e përdor Alba Limin apo Limi Albën? Tani fjala përdor është fjalë e madhe, po në një reality show nuk ka fjalë të mëdha. Me thënë drejtën, vjen keq ta femër vetë, nuk dua ta shikoj një vajzë lotoj të vuaj, e kupton? Por që Alba nuk loton. Limi, po. Limi po e përdor Alba ndjesh me prekur. Një reality show ku është luftë për mbijetesë dhe kur ti do fitosh 100.000 euro në fund, fjala përdorje nuk ekziston më. Është e normalizuar. Që Limi po e përdor Albën 100% dhe bravo i qoftë që ka gjetur një mënyrë
për të vajtur deri aty ku ai do të shkojë. Edhe në qoftë se ishte Alba kur çdo femër të ishte aty limi do i Alba po e përdor limi Albën? Përdor për lojë. Po, e kuptoj, po në këtë rast mund të jetë një person tjetër që përfshin dhe kjo nuk ishte Alba, do të mos dëshmëri gjëra normalizohet, dhe ai ka shfaqur gjyrat e veta aty. Ka shfaqur gjyrat e veta aty dhe nuk më çudit fare, kupton se njoh filmin mjaft mirë dhe pikërisht prandaj kam dashur të hyj që ta shoh njerëzit përtej atij djalit simpatik dhe që përmendet për gjëra, e kupton, të tilla. Ti thua që po e përdor limi Albën? Po nuk po e them unë u bë situata e tillë, e kupton, por që nuk e di tani, mbetet për ta parë në video. Duke qenë që E do e pëlqen? Se ti the jo. Tash pra shko sa nuk e pëlqen dhe nuk jo, e kupton? Po e përdorin për lojë, ore mos e merrni fjalën përdor për keq, se nuk është po e merr po e nxjerr po shet domate shalqi. Po bëra tutorin. Po edhe kur e shikon që ajo agravohet ose mërzitet i shkon, e kupton se ashtu është shumë i dashur limi si natyrë. Po për ta mërzit, për ta mërzit duke ka mërzit qeni. Po që mendoni pjesën e lojës, për ta mërzit, limi e mërzit aty me reagimet që bën, kështu që normalisht do shkojnë në fund fare t'i kërkoj dhe falje, se s'ka në gjë të keqe. Do të tregoj dhe çik gentlemenin. Ai është shumë gentleman, se tash rritur nga një nënë e mrekullueshme dhe ai është i tillë. Alba, mund të të bëj një pyetje sepse shikoj një mungesë koherence. Në fillim na the që absolutisht nuk ka hyrë me një strategji limi. Më pas na the që në jetën reale me sa e njohun limin, Alba nuk është tipologjia e tij. Pra, po luan limi apo nuk po luan, sepse për ta konkretizuar se ti e njeh më mirë se ne dhe besoj që publiku dhe fanbase apo të luajtur nga pak po luan. Atëherë po luan. Ka një strategji. Pra, qëndrojmë te kjo për të bënë një analizë, më kupton, nuk kam se ta pres me dhikun. Nga pak. Më fal, po kur ai po ta shpjegon 100 milionë euro që gocë e dashur. Dhe ai po luan nga pak? Se s'po të kuptoj. Ai ka hyrë për të fituar, ëh? Po flasim? Secili aty ka harroni qëllimin. Ne po flasim, nuk janë në shtëpi ato janë në një ambient, në një arenë konkurrenca. Po. Pastaj Alba nuk është 5 vjeç dhe e mori limi siç po sillet. Edhe një herë, ilni nga Guaca. Kur dashuron bëhet edhe më e vogël se sa 5. Elton, se shikoj në shumë emisione, kalohet personale. Ne analizojmë një lojë. Atëherë çliroj në mendimet e tua sepse ne po analizojmë këtë lojë. Dhe kjo është një lojë që ata bëjnë veprimet dhe ne tani duhet të analizojmë kush do shkojë në finale dhe kush ja vlen të votohet nga publiku. Pra, ne në këtë rast kemi një mikesh të limit. Limi apo blerimi e ula, më fal, e ula dorën se nuk duhet të ngrejmë dorën, nuk na lejon boja. Atëherë, limi ka marrë këtë strategji. A është ndjenjë apo nuk është ndjenjë, e tregon dhe koha, por shoqja e limit do na tregoj e një jashtë, ti si mendon me çfarë ke ndjekur këto ditë? Ka ndjenja për Albën apo jo? Këtë duam të dim. Tani çdo mashkull ka ato, e kupton, por që ndjenja nuk ka. Alba, ndjenja mendoj se pëlqim ka. Pra automatikisht mendojmë që po bëjnë një lojë ndoshta të dy reciproke, sepse dhe Alba ka një karakter që mua më pëlqen shumë. Po edhe mua. Një grind ekstrem. Alba, ti mendon që limi nuk ka ndjenja për Albën? Jo, nuk ka. Unë mendoj që rrugës dhe mund të lindin ndjenja. Por ka tërheqje fizike. Sepse të ndash kohën me një njeri, ngjarjet, do ketë afeksion. Do ketë afeksion, do e shikojmë. Mund t'jetë një epshi momentit, se s'është trup me e thonë. Po pra, ka nevojë të ketë dika afër për më tepër limi që kam përshtypjen është nga ato momente që do një femër. Një strategji më e thellë se kaq dhe përtej dëshirave apo atraksionit momental. Unë mendoj që çdo person që futet aty me idenë e qartë se ku po futet, gjëja e parë konkretizon çfarë personazhesh ka përballë. E dyta arrin të kuptojë se cilët do të jenë aleatët që mund ta ndihmojnë në plan afatgjata dhe cilët janë ata që mund t'i japin një dinamik ose një ngjyrim tjetër lojës së tij. Ai e ka parë limin ndjes, e ka parë tipologjinë e karakterit të Albës dhe dinte që këto telenovelat, ngjyrat e shumta dhe dinamikën që mund t'i jepte nuk mund t'ia jepte asnjë nga vajzat. Pirtet e tjera e vazhdojnë në finale të dy. Dhe ai e ka parë menjëherë që Alba mund ta kishte një aleate të mirë të lojës së tij, duke patur në një pikë edhe kundërshtare, sepse ti arrin të evidentosh gjitha ngjyrimet e karakterit të personave që ke, ndërsa për sa i përket Kesit, unë mendoj që po në të njëjtën vi logjike si strategjia e limit, ti kur futesh atje mendon se cila mund të ishte pika ime e fortë. Unë jam një vajzë simpatike, dua të krijoj një lidhje dhe kjo mund të jetë një bilet për finale. Cili është nga djemt ai që mund të japi po të njëjtat ngjyrime që fola po për Albën?
mund të ishte Limi sepse me lojrat e tij, kështu që nuk besoj. Por problemi është që në këtë pikë të lojës, në këtë rast, mund penalizohet njëri nga të dy. Dhe unë shikoj më të penalizuar Limin, sepse mund ta bëj faktor gjatë gjithë kohës së Albës dhe në fund mund t'i marrë skenën. Ideja është që ti nuk e di se cila është lëvizja e radhës e Limit. Ai mund të dashurohet, se ndonjëherë ai bëra kjo është. Është dinamika që të merr aty brenda se kemi pasur shumë komente që thonë që Limi mund të ketë një pëlqim për Esterin. Ty Alba që je shoqja ti për vitesh, si mendon? Po, mund të ketë. Mund të analizojmë këtë pjesë? Po. Tek Esteri shikoj disa pjesë që mund të jetë më tepër partnerja Limit se Alba. Limi ka pëlqim për Esterin dhe ajo duket. Afrimet e gjitha. Por zakonisht mashkulli gjithmonë është i prirur të shkojë drejt asaj çfarë është më e lehtë për atë. Dhe çfarë ja bëri më të lehtë atit lidhjen brenda fermës ishte Alba. Dhe pa si një rrugtim së bashku për të arritur sa më shumë dhe për të krijuar atë përqeshmërim që ne themi publik. Por që ai ka përqeshmërim, mjafton ta shikosh se si e ndjek Esterin, se si afrohet, shikon sjelljen se si bën me njëri që nuk e ka në lidhje, siç është Esteri, dhe shikon sjelljen se si bën me Albën që janë partner në lidhje, nëse mund të quajnë. Pra mjafton ta shikosh mbrëm çfarë debatësh bën dhe se si u sol Limi mbrëm dhe arrit kuptosh dhe mjafton shikosh se si shkon dhe sillet mbrapa me Esterin. Pra këto janë dy të kundërta. Dhe unë thash, është ajo që thash, mashkulli gjithmonë është i prirur nga njëri kur ka mundësi zgjedhje të shkojë deri asaj që është më e lehta për të arritur, po. Ti Alba si mendon? Jo, jam dakord me mendimin e Meridianit. Ndërsa mua më duket zgjedhja më e zgjuar, sepse Limi pa shumë mirë kush ishte personazhi që po bënte më shumë zhurmë. Po t'ishte Esteri, jo po sa po the tjetër gjë. Po tani ai e di. Po t'ishte Esteri, vajza që po bënte zhurmë, Limi do lidheshe me Esterin, por Limi pa që vajza që po bënte më shumë zhurmë ishte Alba dhe u lidh me Albën. Dhe për mua kjo është zgjuarsi. Ne po flasim për pëlqim apo për strategji loje? Për strategji loje. Për strategji loje? Jo, ne sa po folim për pëlqim. Ka pëlqim Limi, Albën apo Ester. Po në këtë pikë kur ai është një lojë nuk do shkoj pas pëlqimit, po mund të themi që për strategji loje është Alba dhe për pëlqim kemi një strategji më të bukur. Po nuk mund. Kemi një strategji më të bukur. Se vetëm ato do kenë në kënaqësinë e fermës? E kemi dhe ne këtu në studio, sigurisht, ja ku është Bo. Alba, ti që e një Limin, a ka ndonjë merak Limi për familjarët e ti, si e shohin ata rrugtimin e Limit brenda në fermë? Ata po ju pëlqejnë. A e mbështesin? Po, sigurisht, e mbështesin të gjithë dhe nuk janë fare të çuditur me klikimet dhe atë shikueshmërinë e të skajshme që ka marrë ky format me prismarrjen e Limit këtu, sepse ata e njohin Limin dhe e dinë që Limi i tillë është, e kuptov. Po Albën si e shohin? Se mund të ke një opinion, besoj, për marrëdhënien që ka Alba dhe Limi aty brenda. Nuk më takon mua të flas, ftoja ata e dashur, nuk e di. Duke, me që je shoqe ngushtë, unë do t'i ftoj me dhe familjarët e Limit. Tani, po ndonjëherë ca gjëra i thon shoqeve. Po, nga tropoja. I zbatojnë adetet, themi ne. Po flasim për një lojë që është tek ferma, pra i përshtatet dhe karakterit e Limit. Po, i përshtatet komplet. Ai ka një shtëpi në Tropoj, Druri, shkon, bën. Besoj prindrit e tij janë të dashur sikurse dhe Limi, nuk besoj se janë të zgjuar, po. I njoh personalisht, por unë nuk po e shikoj Limin që të jetë aktiv në jetën e fermës, që të tregoj atë, sepse unë mendoj që e meriton fitore dhe ikën me ascensor dhe jo më nga shkallët drejt fitores, ai njeri që lidhet shpirtërisht me një kafsha të brenda. Pra unë këtë nuk po e shikoj aty. Pra Limi, ne po flasim akoma lidhje martesë me zor ishte një fjalë fantastike. Ne po flasim akoma ngjarjet që ne na ndodhin kudo, na ndodhin në qytet, në pallat. Dorina, po ne s'po të lidhen me njerëzit aty brenda, jo më me kafshët. Dëgjoj, është më interesante në fermë një lidhje shpirtërore dhe e dashur me kafshët. Unë do doja shumë që Dorina ti mendon se mund ta lej Alba kushtoj kokë kafshë Limi, ke seriozisht? Dhe kjo është e bukur. Alba apo e penalizon lidhja me Albën Limin brenda në fermë? Po, mendoj se po e penalizon pak, sepse po jepet shumë vëmendje, kupton kësaj lidhje dhe Limi duhet i shfaqet gjitha ngjyrat që ka, se ka shumë bagazh dhe shumë për të dhënë akoma, shumë më shumë. Janë laven qime sot. Janë vetëm 30. Pra do ishte më mirë vetëm Limi.
Nuk mund ta them të ndarë me thik vetëm, e kupton, por që kjo zvarritja, kjo... Por mbase do ishin të marrë më shumë hyrë që limit nuk po të limi ashtu si që është në të vërtet. Po me Esterin, si mendon, do shkonin? Po, të shkonin, deri t'i ku. Do me thënë, tipologjia e vajzës limit në këndvështrimin të ndërshtet. Problemi është që Estri ka një karakter shumë fort që nuk arrin. Po, ashtu e do ai të fort, të zgjuar, po. Kjo e njohje, brenda formatit tillë. Interesante. Keni më pyetje për Albën, do e kemi dhe shumë pak, kështu që... Po, e kam një pyetje. Po, Dorina. E kam një pyetje. Atëherë, ti mendon që limi do ndryshoj karakter, do dali tek limi i vërtet, sepse nuk është limi i vërtet. Dhe jam e sigurt. Jo, është, unë e njoh dhe janë ngjyrat e atij, po normal që do dali se çdo kush do dali në karakter të vet në një format të tillë, besoj. Do japi shumë më shumë, e kuptoj çfarë po thua. Limi është një karakter shumë i zgjuar, shumë inteligjent dhe shumë strateg. Po nuk po bën strategji, sepse ajo është i aftë aty që të krijojë. E kuptoj, ka ngecë në këtë vorbull me ato është strategji. Nuk e di pse edhe në jetën e vërtet ai mund të lëmsh ato. Dhe nuk po bën. Limi ka hyrë me këtë lloj strategjie, duke hecur deri në një farë pike do heci me romancën, sepse e di shumë mirë se çfarë do publiku jashtë. Po. Dhe pastaj do të filloj romancën tjetër, kam përshtypjen unë, romancën e thojza që është me natyrën, me fermën, me kafshët, me këto, që do përshfaqet ndryshe. Ose është koha që po i blem personazhet. Ky është mendimi. Po, ai po i Meridian, ke ndonjë pyetje për Albën? Jo, unë thjesht me që Alba është femër dhe do doja ta pyesja si e shikon raportin që ka. Domethënë, gjithë atë dashurinë që tregoi ca ditë për Albën dhe atë arrogancën që tregon pastaj pas prajmeve. Të duket normale për një femër? Jo, nuk më duket normale, me të drejtën nuk e kam parë, nuk e di për çfarë situatë e ke. Jo, e ka dhe në jetën e përditshme këtë? Sepse mu më duket çik arrogant me femrat. Më duket si natyrë, më duket mua, mund të jem gabim. Nuk e di për çfarë ke konkretisht, ndoshta s'e kam parë unë. Po konkretisht domethënë Gjon, nëse ti më vërtet nuk pëlqen Alba fare, më mirë hiq dorë, se sa bën këtë lojë. Po nuk i pëlqen pra 100% dhe prandaj ndodh ky ndryshimi, besoj unë. Po. Që herë thua është edhe vepron në varësi të situatës, ndjesisë që kanë atë moment, e kupton në aftë. Meridian, limi nuk e pëlqen Albën. Unë mendoj që Alba dhe Limi mendoj se ata të dy kanë shkelur syrin njëri tjetrit dhe kanë thënë ta bëjmë bashkë të lojë. Ligia, ke ndonjë pyetje? Ajo që unë të doja të dija. Alba ka ndjenjë edhe mua më. Alba ka ndjenjë edhe unë e kam parë për herë të parë duke qarë, e kam parë aty. Mua më duket shumë e fortë Alba. Se keni tuksuar kaq shumë. Është shumë e fortë. Prandaj më vini natë dhe mu që ka shku situata kështu, se Alba është gocë e fortë edhe çuditem si ka mundësi që... Sepse ajo guxon, t'hidhet në zjarr, t'hidhet në çdo temë. Është dhe ambientin botës aty, nga bullizimet, nga fjalët e banorëve të tjerë, kupton është e ndikuar dhe kjo është se... Rruga një femër që është e dashuruar dhe jo nga një femër që është e fortë. Po mirë, është bukur. Një shumë mirë, unë kam provuar të kem edhe miq në formate dhe ndonjëherë ka ndonjë element që ti mendon se e njeh shumë mirë, po ka gjithmonë hapësirë për surprizim. Asgjë. Ti mendon që është njësoj si jashtë, nuk ka asnjë... Nuk ka, e njoh shumë mirë edhe nuk... Elton, ti do bësh pyetjen e fundit. Ose komenten. Nga duhet të ruhet limi, nga një femër e dashuruar apo nga një femër e fortë? Po, një femër e dashuruar, gjithsesi është një femër e fortë. Janë të lidhura bashkë, po... Më shumë. Nga një dashuruar, sepse nëse lëndohet ajo... Atëherë, të ketë kujdes nga Alba, se mos e s'poston rrugës. Unë do doja shumë që të hyte një personazh tjetër. Dhe ta testonim limin. Ta testonim limin me një personazh tjetër. Aty do kuptonim nëse e don Albën apo jo. Po si çift janë bukur, mua më pëlqejnë. Ja, hyri Daniela për shembull që e njihte limin nga jashtë. Po Daniela ishte një marrëdhënie jashtë, jo. Daniela kishte një marrëdhënie jashtë. Por kemi Esterin, nuk i diet kurrë se si mund të shkojë. Me Danielën Limi mund të luante dhe të bënte kështu më tepër, sepse janë të dy pak a shumë një... Po nuk e bësh. Alba mendoj se jo, nuk e bën. Alba mendoj se ka pak luante më tepër, se problemi është ata lejon kundërshtar që të luash me ata apo jo, pra shkosa Daniela kishte një lidhje jashtë më të luante. Po, e vërtet, normalisht. Nuk e razgjë mbrapsht. A e filloj, e tentoj, se mjafton që shkoj ju afru disa herë, ju afru për ta përqafu, për ta puthke qafa dhe largoj Daniela. Jo, po njihen nga jashtë, nuk e karakter dhe me sedër, nuk e pranon që një femër ta largoj ta shty. Është mësuar që atë që do ta marri, sa i duket si natyrë. Do ta marri. Alba, me sa ditë cili është familjari që ka përkrahur më shumë limen? Vllai vet pa diskutim, motra duke menaxhuar rrjetet sociale, të gjithë shoqëria. Janë angazhuar të gjithë? Të gjithë.
Fitore pa diskutueshme për limin, sepse e meriton. Do jetë një rrugtim i gjatë se janë edhe 2 muaj të tjerë që Po kryefjala e këtij vitit të fermës është limi dhe uroj shumë që ta mbaj të jetë akoma të shfaqë veten më tepër dhe mos fokusohet tek këto lidhje dashurore që folën pak më parë. Të pëlqimet, sepse limi ka shumë potencial. Atë keni ndorju me fansat. Mjaftoni të votoni që dali Alba nga shtëpia dhe limi do bëj lojën e vet. Jo, le të rri Alba dhe të shohim pas se do shkoj. E fundit, cila është një gjë që nuk e ka bërë limi akoma që do ta bëj, mund ta bëj në fermë? E ka bërë gjitha aty. Nuk e di, ndoshta mund të lotoj të qaj, nuk ka qardër. Po s'ka qardër. Shikon, no, Elton, si ishte pak skeptik. Se mendoj që i kishte bërë gjitha limi o të brenda. Hiç mendja. A pra, nuk ka qartë. A ka i dhimbje sekrete për cilat ai s'ka folur akoma? Po, normalisht ka. Duke njohur ti si tip, si karakter, a do tregonte ai më shumë rreth jetës së tij personale? Se duket sikur është pak i stepër, domethënë është i përfshirë brenda në fermë, por nuk po tregon nga vetja. Ka shumë për të treguar, po besoj se me kohën do t'i tregoj. Marrëdhënien me çunin e vet. Pas pak ditësh ai ka ditëlindjen, e kupton, nuk e di tani çdo njeri ka ato të vetat. Sa vjeç ka çunin? 10 vjeç. 10 vjeç. Si ka emrin nëse mund? Dilan, po. Dilan. Okej. Dhe është kopja e limit. Dëgjoj, e përshëndesim. Edhe një pyetje të fundit. Po. Do doja të dija reagimin e babait limit, sepse me sa di unë babai i limit është besimtar musliman dhe është hoxh. Po. Si e shikon këtë format dhe si e shikon Nëse e ka thuar deklaratën e limit që është brenda shtëpisë to pushtet për qafimet, largimet. Babai i limit është hoxh. Po, është besimtar musliman, po. Por që ai e njeh limin si është në realitet dhe ai është mësuar me limin, e kupton, por që rrënjët i ka të forta sepse ka marrë edukatën dhe ato të familjarëve. E ka përqafuar deklaratën e limit që ka thënë që unë jam bektashi? Urdhë se nuk dëgjova? E ka përqafuar deklaratën e limit që ka thënë unë jam bektashi? Nuk e pas kam parë këtë, më falë. Po, limi ka bërë brenda një deklaratë që thotë që unë jam bektashi. Po ashtu është edhe babai ti. Jo, është hoxh i xhamisë Paskuqanit, me sa. Po limi ashtu është limi, është një kompleks, ai ka Allahun, tatuazh, ka kryeshin, e kupton. Li është tipi i tillë i limit, ndërsa ai vetë ka bërë kryeshin. Është pak më i ngjashëm me babin e vet. Limi ka edhe këtë anë tjetër të vet. Pra, babai që është hoxh e mbështet limin në gjithë rrugtimin. Të gjithë e mbështesin, të gjithë. Po, si ka kryqin, Allahun, apo është thjesht karakteristikë e tij, është një miks limi. Do të tregoj është harmonia fetare që kemi në Shqipëri dhe kjo është gjë më e mirë në fakt. I dua të gjithë, ai nuk bën dallime fetare. Do të tregoj që unë i dua të gjithë njerëzit dhe ashtu është vërtet, ai nuk të gjykon nga feja. Dhe është gjë shumë e mirë nëse nuk e gjykojmë tjetrin nga feja, por duhet ta gjykojmë për përgjegjësinë qytetare dhe si sillet me njerëzimin. Pra, sjellja e njeriut e bën njeriu. Jo çfarë ti beson në gjendjen tënde shpirtërore, sepse gjendja jote shpirtërore është personale e jotja. Ti mund të shprehësh dashuri për Islamin, për Budën, mund të shprehësh për kristianizimin, është zgjedhja jote dhe ne kemi këtë harmoni fetare. Dhe nuk e gjykojmë dot limin sepse i ka këto. Absolutisht jo. Por limi ndonjëherë i ka ato disbalancat e veta të mendimeve dhe vet. Dhe vetë babai i tij besoj se ja ka tërhequr veshin disa herë. Po ja ka tërhequr e tani është mësuar dhe kështu është limi. Por që ngelet një djalë shumë i mirë dhe me kam shumë në tokë. Zemrën e ka shumë të mirë dhe duket se sillet mirë dhe me vajzat. Gjithmonë i tillë është limi. Do e shikojmë në vazhdim për sa i përket dashurisë. Pjesës së dytë të erdhi fundi, falenderojmë Albën për sinqeritetin, për të gjitha përgjigjet që dha për pyetjet që ne kishim. Do të kthehemi pas pak me pjesën e tretë, mos u largoni sepse do të kemi via Skype një familjar të Yllit që do të shpjegojë çdo gjë rreth letrës së bashkësortes së tij. Publicitet. Jemi rikthyer në këtë pjesë të tretë, siç e dini në spektaklin e të hënës, Ylli mori një letër jo pak tronditse nga bashkëshortja e tij, e cila është diskutuar shumë në rrjet. Sot do të kemi një familjarin e Yllit i cili do të na bashkohet nëpërmjet Skype-it, Arnold Dervishaj. Por fillimisht do të shohim një material të përmbledhur dhe rikthehemi në studio.
Ylli është një rëndse dhe mashtrues. Unë jam i shefe jumja e Yllit dhe hala kemi kunor, hala s'kemi bët divorc. Unë ndjej vetëm divorcum. Kam qenë në një lidhje me këtë person për 8 vite. Gjatë kësaj kohe, do me thënë në vitin 2023-2024, fillova të kem dyshime serioze sa ishte më interesuar ndaj burrave se sa ndaj grave. Sa i përket pëlqimeve të mia për burra, do me thonë kjo është diçka e shpikën nga ana e saj edhe nga ana e familjes së saj, pasi që unë e kom ikë nga ajo familje. Një njeri që deklaron pse ai më përmend. E kemi Arnoldin në... Ja ta them vetëm këtë. Një njeri që deklaron pse ai më fut mua në program, ndërkohë që futet vetë në program dhe deklaron të tilla pislleqe. Atëherë, një këshill për ish nusen apo nusen, se nuk e dim statusin. Sido që të shkoj lidhja, ruani respektin për ish partnerët, sepse në këtë jetë nuk ka asgjë të prermetik dhe ne nuk jemi perfekt, por respekti në rrjetet sociale dhe në temat publike nuk tregon gjë tjetër veç se kush je ti personalisht. Pra, unë mendoj që kjo bisedë duhet ishte bërë midis çiftit. A ta pyesim Arnoldin të afërmin e Yllit se si e ka pritur ai atë letër? E kemi Arnold, përshëndetje. Përshëndetje. Besoj na dëgjon? Po. Si e keni pritur ju si familjar letrën që ka dërguar bashkëshortja Limet? Për zotën më të thonë drejtën, unë nuk jam konë ngjarje se i kam qenë me pushime, vetëm se kam pa kështu storjet, po normal se nuk më ka pëlqy. Sepse është një temë që është diskutuar në rrjet shumë gjatë, ka pasur shumë polemika? Po, i kam pa disa komente, ashtu, po tash më të thonë drejtën, ata më sa u informova për Yllit që e pashën storje, janë të ndarë, edhe kjo punë... Falë kushuri dhe nuk e ka Arnold, a kam pasur ata një marrëdhënie të vështirë me njëri tjetrin? Që e ka çuar edhe në ndarje dhe në këto komente që ne po dëgjojmë sot? Unë jetoj ka 30 vite, nuk jam në Kosovë. Je në Zvicër? Edhe Yllin më të thonë, po, Yllin nuk e takoj shpesh, po e kam taku zakonisht kur kam qenë në përpushime, sa i në Prishtinë jetën, është një pi fshatit, do më thonë e një, kështu, janë një gjithë fisin. Edhe tash kjo punë u bë trend, kur ndohesh me një femën, normal se mundohet me degeneru, me të ullë, me të ashtu, nuk po di, nuk kam koment më shumë. Keni ndonjë pyetje për të afërmin e Yllit? Jo, ne do kishim pyetje për të afërmin e Yllit, por ideja është që nëse ai nuk ka informacionin bazë nëse janë të ndarë apo s'janë të ndarë, nuk mund të di dinamikën e ditës së tyre, kështu që a janë të ndarë a nuk janë të ndarë? Më të thonë drejtën, Ylli më ka folë se janë të ndarë, po ma shumë nuk, jo që e kom pyet në këtë drejtim. Kanë pas disa probleme, më ka të regu për disa probleme kështu që nuk ka funksionu. Ti pse mendon që gruaja ka dërguar një mesazh të tillë? Po unë mendoj se ndoshta edhe xhelozia ka shty, tash kjo punë bë si lloj trendi, kur ndahesh me partner, këtë punë kanë bërë që nuk më thonë drejtën, nuk kam ide për çfarë arsye, po besoj se xhelozia ka shtynë këtë drejtim. A ke pasur kontakt me familjen e Yllit? Si e ka pritur familja e tij? E dim që ai është shumë lidhur me tjëmën. Jo, nuk kam pas kontakt. Se zakonisht unë i takoj vetëm kur jam në Kosovë për pushime. Arnold, një pyetje. Nuk më duket trend, domethënë, të akuzosh dike për orientimin e tij seksual, dhe nuk më duket normale aq më tepër. Divorcin. Në Kosovë që unë e di se si... Jo, është trend tha që flitet mbrapa, masi divorcot është bërë si trend që thonë që partneri godet kishte përjetëra seksuale. Unë nuk e di se si e kanë përjetuar familjar, duke që si ti nuk e familjar shumë i afërt, është një pyetje që mbase ketë vështirë të përgjigjesh. Sepse nuk ka patur kontakt me familjar. Po, më thonë drejtën, unë nuk besoj që e kanë prit mirë, edhe pse nuk kam kontakt me ta, po... Atëherë,
Arnold është Nuk besoj edhe si janë, nuk besoj edhe ndoshta si janë shqetësuar në këtë drejtim se por e njojnë robën e vet. Arnold, pyetja e fundit, e di që nuk e shumë kohë për të qëndruar, Dorina ka një pyetje për ty? Arnold, përshëndetje. Përshëndetje. Kosova është një nga dashuritë e mia, pasi aty ka nisur dhe fitnessi dhe e gjithë disiplina jonë. Atëherë, mua më bëhet shumë qefi që kemi një djalë të Kosovës që artikulohet, është i edukuar, është king, dhe unë do doja që të na tregoje diçka më tepër nga që shikojmë ne. A është ai vetvetja aty, apo është akoma një personazh që nuk ka shpërthyer veten e tij dhe a kemi shumë për të parë, apo është një personazh i qetë, kështu siç e kemi parë deri më sot. Dhe nuk ka asgjë që njeriu të ketë një orientim personal dhe të respektojë të drejtën e tij personale të jetës private, unë do doja të dija që a ka të drejtë bashkëshortja e tij, apo ajo gënjen dhe e sulmon që të krijohet një faktorizim apo të bëhet faktor në këtë spektakël. Të drejtë nuk është e udhës që të thotë. Pra, gënjen bashkëshortja apo jo? A gënjen bashkëshortja apo jo? Unë mendoj edhe besoj se është gënjeshtër, po më sa kom mujt unë me kuptu, që nuk kom najt disa arë me Yllin. Po, kanë fjetë bashkë ato dy. Kush kanë fjetë? Ato e din me një tjetën si e kanë raportin. Arnold, unë të falenderoj. Sa i përket Yllit, Ylli është një djalë shumë i respektuar, është po drejtën është. Por nëse do të ishte e vërtet, nëse Ylli do të ishte gay, cila do të ishte qasja juaj me Yllin? Me thonë drejtën na këtë në Kosovë dhe në Shqipëri na kemi problem me ka akceptu këto gjona, kupton? Po nëse do ishte vërtet, është punet një se cilit nuk jam, unë jetoj në Europë, kështu se nuk është diçka që s'kom dëgju dhe s'kom përjetu këtu. S'ka lidhje fare, po. Pra, Arnold i thotë që asgjë nuk do ndryshonte për familjarët. Mund të jetë edhe kjo që Ylli mund t'i detyruar të martohet, sepse ndodh shpesh, njohim shpesh njerëz që kanë orientim tjetër seksual dhe martohen dhe marrin qafë edhe dikë tjetër. Ja bëjmë pyetje Arnoldit. Arnold ka qenë i detyruar Ylli të martohet? Jo Ylli, jo nga familjarët. Këtu deshta të lidhem. Nga rrethanat. Ylli, më sa e di unë, Ylli grunat, fejumat, shoqat që ka pas, më sa ko mujt mi kuptu në biseda me ta, e ka njëftu vetë. Ata jënë bashku vetë, do me thonë që nuk ka pas aty... Ja njohur vetë, do me thonë. Po, nuk ka pas një person tretë që i ka shty në drejtim. A mund t'i bëj një pyetje Arnoldit? Po. Arnold, kur pranove ftesën për të qenë pjesë e Ferma Club, cila mendove se ishte vlera e shtuar që do t'i jepje kësaj puntate? Pra, çfarë do na sillje më tepër nga Ylli? Alo. Për te gjërave që ne mund të le të themi hipotetizmi që nuk. Arnoldi përgënjeshtroi atë çka kishte shkruar janë në letër. Thotë që nuk është e vërtet që është gay. Thotë që është straight. Pra, Ylli është djalë straight dhe nuk ka orientim seksual gay. Sepse e ka njohur vetë. Nëse Ylli... Unë e thash me këtë që unë ko mujtë me kuptu. Me kuptu, Tashmë jemi në vitin 2025. E drejta personale të rriturve është e drejta e tyre, dhe është shumë e vlerësuar nga ne konservatorët, kur të drejtën personale din ta menaxhojnë, por janë dhe më secure, kur ato e mbajnë hermetike, sepse janë dhe për vetëm më të qetë. Dhe në jetën publike shfaqin potencialin publik, profesionin, aftësitë, por duhet të gjykohet normalisht. Edhe pjesa se duket sikur ne konservatorët i sulmojmë. Jo, të rriturit jo. E rëndësishme është që mos jetaj promovimi ekstrem që bëri politika liberale, mendimi im, kjo është e imja personale. Por nuk kemi vajtur kur që unë jam kundër bullizimit të drejtës personale. Ai më mirë ta shpreh sinqeritetin e tij, nëse është. A ti bëj dhe një pyetje të fundit Arnoldit dhe mund të kthehemi në diskutim. Është shumë më mirë ta shpreh. Arnold, Ylli thot që marrëdhënia mes ti dhe bashkëshortes ka qenë e vështirë prej prindërve të saj. Di gjë rreth kësaj çështje? Po, më ka tregu, do më thonë,
më thonë drejtën, kur isha tani në shkurt, isha në Kosovë dhe unë isha informum që ishte i martum ose ishte i fejum ose ashtu, edhe më tha si jo më do, nuk e disha që ka është ndo dhe më tha do ofendime, do gjona, ka tentu me ullë para prindve dhe kështu, ka qenë arsyja si pas yllit, do më thonë që më ka të regu mund, ka qenë arsyja drejt ndarjes. Arnold, unë të falenderoj shumë që ishe pjesë. Përshëndesim nga Shqipëria. Unë një korrigjim, unë jam Arnold Krasniqi, se aty më prezentu si dervishi, kështu që ju përshëndes. Përshëndes edhe unë, të janë lapsuset e mia. E kam shumë problem. Faleminderit, përshëndetje nga Tirana. Do të kalojmë në një pjesë tjetër. Jo, në një situatë tjetër që duhet ishin familjarët me flamur në dorë, dhe më thonë, mos dalesh të mbrosh diçka që është mësë normali, si do që tjetë e vërteta, kjo më duket pak absurde. Dhe për më tepër që kem një familjar që lë çdo gjë evazive. Të paktën unë para që herë sa e kam takuar e njoh kështu. Yllin. Tani për marrëdhënien nuk është vështirë të flasin motra vllai kush Jo, s'është normale që ai nuk ka gjë më dinjitoze se sa të dalësh dhe të mbrosh familjarin tënd, sido qoftë ai. Nuk kanë dashur. Varet dhe nga marrëdhënia ndonjëherë që kemi familjarin dhe nga natyra personale për ta kuptuar Yllin. Dhe unë do doja që mos të largohej nga ferma, le të qëndroj. Sepse unë mendoj që Ylli është një personazh që do spikatet aty. Ka spikatur. Po, le ta shikojmë. Është tipik personazh për reality show, sepse edhe pa folur, bën atë që bën edhe Alba nga ana tjetër, kudo që ulet, shumë empatik. Shkakton zhurmë. Është empatik dhe është edhe i bukur, është dhe king. Pse mos të jetë aty? Unë mendoj, Unë mendoj që ka dy anë të medaljes. Kështu që vazhdo. Unë mendoj që ka dy anë të medaljes. Ndoshta, siç e tha dhe Meridiani pak më parë, që ka një vi logjike për shkakun se Alimi e ka sjell në vajzën në fermë dhe ndoshta ajo ka një farë të drejtë. Por ajo që unë gjykoj dhe pa ditur anën tjetër, por duke njohur vetëm situatën e cila na paraqitet, unë mendoj që minimalja për të rritur kredibilitetin e diçka që ke për të thënë, një komunikimi që ke për të thënë, duhet ta nisësh me etikën komunikative të duhur, e cila ishte në formë totalisht të reduktuar në mesazhin që ajo kishte sjell për të përshkruar situatën e saj me Limin. E dyta, nëse ti me ndjes. E dyta, s'ka gjë diçka. Do ja dalim ndërkohë fuar e radhës të ardhur, do diskutojmë shumë dhe me këtë të ftuar, ftoj DJ Twin, mikun e Big Bastas. Gentian Dibra. Ty ta thash emrin si duhet. Mirë se erdhe në Ferma Club. Shëndetje. Do ftoj të ulesh? Tani, për të them Gentian, Genti, DJ Twin, DJ Twin. Okej. Njesh me Big Bastën për sa vitesh? Big Bastën përveç se e kam mik, e kam shok shumë të mirë, e kam dhe një drejtor shumë të mirë, sepse ne punojmë tek një radio, Radio Wave, edhe Big Basta është drejtor artistik dhe i të gjithë situatave brenda rritës. Si po e sheh rrugtimin e Big Bastës në fermë? Tashti me thonë vërtet, Big Basta me sa e kam parë, do me thonë pak, është herët akoma për të sjellë atë emocioni që ka brenda vetës. Është pak i rezervuar, por do shpërthej së shpejti, si ajo lulja që çel në shkëmbë. Flutura e majit që jeton vetëm një ditë, po atëherë kur jeton i bën të gjitha. Do donim të sqaronim një situatë për Big Bastën, divorcin e tij ose jo me Vesën. Ka qarkulluar shumë në rrjet këto pikpyetjet që ka publiku rreth divorcit me Vesa Lumën. Do shikojmë një klip. Po, okay. Dhe do rikthehemi. Familja, po mbi të gjitha do marrë malli shumë për djalin tim. Vetëm djalin do përshëndesësh? Djalin, familjen time, ju dua shumë. Do mungoni, po do jetë për mirë. Do jetë për shumë mirë. Cila është strategia jote të thua që jam ndarë me grua me fëmijë? Më fal. Është idiotësi më e madhe Big Basta. Tani disa orë kam drejt në fol çfarë du për situatat e mia. Ti ke gënjy për një familje dhe mua po vjen morre që unë jam prek në ato momente që ti e ke prek familjen për një lojë. Unë nuk e ndjej fare si detyrim që ti jap juve shpjegim.
Se qa përmenu për familjen time e këto, është komplet përgjithësia ime. Edhe nëse du të luj me këta dhe t'i gënjej këta sa herë që, sidomos Andrejan, sa herë që të ndoj qefi, unë e gënjej Andrejan sa herë që të ndoj qefi. Dhe pjesa tjetër, këta të dy, këta nuk din të bëjnë lojë, se na u shpresh pari që do të zojnë nga gjumi. Këta bullizojnë. Pyetja ime për ty është direkte, janë ndarë, nuk janë ndarë, apo shloj? Sa i përket tit lajmit, është e vërtet, aq sa unë të jem presidenti i Amerikës në këto momente. Pra, nuk janë ndarë. Big Basta është një familjar shumë i mirë, është një baba shumë i mirë, është një bashkëshort shumë i mirë, edhe të janë lajme cilët njerëzit i përcjelljin për të fituar ndoshta ca views për 10.000 lekë. Pse u kish kuptua pak kjo marrëdhënia e Vesës dhe e Big Bastës? Pse Big Basta nuk e përmendi në fillim? Mbaj mend Luano në prajmin e parë tha që kë do të përshëndesësh dhe përshëndeti vetëm djalin. Pastaj aty brenda, siç e shohim në klip, ka një qasje pak skeptike ose enigmatike mes marrëdhënies së tyre dhe kemi dhe një foto të Vesës të postuar në rrjetet sociale, cila është komentuar shumë në shtyp, si një epokë e re e saj. Një postim shumë ndryshe nga postimet që bën Vesa në Instagramin e saj. Unë s'di çfarë të them për këtë, po di të them që ku je brenda ty, emocionet janë shumë maja dhe mund të harrosh çdo gjë nga emocionet. Ja, kjo është foto. E kemi këtu. Nuk duket ishte një foto pak e guximshme. Ndryshe çka jemi mësuar ta shohim Vesën dhe shtypi është marrë gjatë me këtë foto. Kjo foto ndoshta mund të jetë një foto artistike, siç bëjnë gjithë artistët shqiptar, pas një qëllim të keq, a kupton? Nuk është foto për shembull për të sjell aktualisht që duhet të ketë diçka ndarje me bashkëshortin e vet, nuk mund të jetë kjo. Më kujtohet pak situata që patëm me vajzën e Elinarës, Sofin, puntatës që kaloi, ku ishte shumë e çuditshme, pjesa që femrat e ndrytin veten pasi divorcohen për të rikrijuar dhe një herë tjetër jetën. Kështu që nuk ka asnjë gjë të keqe, ti je martuar dhe të bësh foto të guximshme, sepse kjo nuk të përkufizon nëse je e martuar apo jo. Jo, u komentua në rrjet sepse foto erdhi pas shumë polemika që ndodhen. Duhet nisim që në gjenes. Divorci i tyre në thojza u përfol që një 10 ditë para se të fillonte ferma VIP. Dhe unë mendoj që ishte një çështje marketingu. E mirë apo e keqe, e duar apo gabuar, ishte marketing. Për mendimin tim siç e shikoj unë. Që ato janë një çift perfekt të dy me njëri tjetrin. Dhe janë të dy familjar për të marrë shembull në showbiz, edhe kjo është pak për e sigurt. Është mënyrë të marketuarit, ashtu e kishin menduar ndoshta për ta marketuar, sepse unë kam lexuar në portale 10 ditë para se të fillonte ferma VIP, që janë në një krizë, çifti është në një krizë, mund të jenë drejt divorcit, apo ku ta di unë, apo nuk u bë një postim nga Vesa, pra është një mënyrë të marketuarit, që ashtu e kishin mendojnë për ta shitur. Fakti që Vesa Mrëm ka bërë një postim gjatë Prime-it, për Big Bastën do të thotë shumë. Meridian, për ty dhe kjo foto është pjesë e marketingut të tyre. Absolutisht po. E para njerë, është fat që qifti nuk që nga divorcuar, se u lodhëm duke parë njerës që divorcohen. Sepse kanë fëmijë mes dhe... Më falë që të nërprezent, aqë më tepër, ky qift që Vesa, unë e di se çfarë sakrifice ka bërë të shkojë nga Shqipëria, nga Kosova, në Zeland, për shumë vite që jetuan bashkë atje për ndërtuar diçka. Të tregon që lidhen e ka shumë fort. Ky është lajm shumë i mirë. Mua më pëlqen pa flok, jemi mësuar të shikojmë qeras, po flasim për pjesën e ristisë dhe reklamës të madhe që kishte bërë. Foto, besoj, syrim, varet si shikon, ka foto që si japin mesazh, ka foto që për mua mesazhi është që kam filluar palestrën dhe dua të ndërtoj një pjesë të një forme të bukur bikini, s'është ndonjë problem. Ti merr nga ana profesionale. Nga ana profesionale dhe Vesa është një nga personazhet kinge të bukura që ka pasur televizioni ynë, zë i bukur, këngë të bukura, e duam shumë dhe mos u ndaj kur familja vjen e para, shumë dashuri, më bëhet shumë qefi që çifti është bashkë.
besoj se janë dhe mediat e kanë detyrë që të reagojnë, kështu që nuk duhet të surprizohemi pse ka lajme. Absolutisht. Aq më tepër për një pjesë e një reality që gjërat shihen me luftë. Unë uroj dhe unë provokoj që të jenë. Kush e provokoi? Të promovoj linjat e veta dhe shtypi turret i tërë, ja, e shef këta janë ndarë. Pse? Sepse hodha unë një punë. Jo, duhet marrë shtysë edhe nga ajo që ka thënë Big Basta, sepse të përshëndesë, nuk më sa do të mdhaja të jenë emocionet, ti nuk mund të harrosh dy pjesëtarë të familjes, se nuk është Kam një pyetje për ti. Andrea dje e përdori ndarjen e supozuar të Big Bastës dhe të Vesës. Po sa Andrea është... Dhe i tha që ti po e përdor familjen për lojë. Nuk e di çfarë the për këtë, po ndoshta për të tërheqë pak nga publiku, nga ato që shikojnë, më u bë pak më interesant. Sipas teje këtu dëmtohet më shumë Big Basta apo Andrea? Më thonë, një shumë Tirana nuk i para bëjnë përshtypje këtë gjëra se çfarë duhet brenda. Andrea. Profesori. Jo, Andrea është ai profesori. Andrea. Për ne është fermer Andrea. Nuk e di. Po s'është për atë titull ai. Ajo që tha mbrëm Bigu, se unë e kam ndjekur me tek Prime, kur tha që unë familjen time e fus kur dua unë. Dhe është mos e vërtet. Se çfarë bëjnë me pjesat e familjes time, këtu brenda lojës është pjesë e imja. Ai ka hyrë ty si Big Basta vetëm, kështu që s'ka pse cili të gjithë familjen e vete brenda për të treguar që shikoni jam dhe i martuar. Jo, ai ka hyrë si Big Basta dhe jo si Big Basta burri Vesa Lumës, po ka hyrë si Bigu vet. Ai ky jam unë. Elton, ai akuzua dje që ai e përdori familjen. Jo, më zemër se ai s'ka përdorur kur familjen, se po të kishte përdorur familjen, ai do hynte me familjen brenda në Big, siç kanë hyrë. Lato aludoi që ishte ndarë. Nëse do marrim logjikën e Meridianit, që ta mund të jetë një marketim, unë në gjykimin tim besoj është një tipologji marketimi e gabuar. E para sepse u zbuluan, e dyta pavarësisht se ne urojmë dhe kemi dëshirën e mirë që ata të jenë bashkë, dhe besoj që ata të dy në një formë apo në një tjetër janë më të fortë bashkë, pra suporti duke e lënë jashtë familjen, suporti që mund të jepte Vesa jashtë, duke qenë se është një figurë e pëlqyer nga publiku, janë një çift i pëlqyer. Mund të ishte një plus për Big Basta. Do të ishte absolutisht një plus për Big Bastën. Por nuk është përdorje, suporti që jep dikujt. Dakord, janë divorcuar, por është divorcuar me Vesën dhe jo me Liamin, me të birin. Kështu që kjo ta shtyn ta mendosh që ka qenë gjitha një marketing. Okej, nuk do përmend bashkëshortin, por mos përmend çunin. Pra është mënyra aty se është shumë problem të hysh të analizosh lojën e një banori aty brenda. Secili kur hyr brenda një fermer ka gjetur mënyrën e vet se si do të luajë. E mirë apo e gabuar le ta vendosi publiku jashtë pastaj. Absolutisht. Ne valutojmë dhe vlerësojmë, analizojmë atë çfarë shohim. Por mua është ndër çunat aty brenda më të kulturuar, më të edukuar, i artikuluar është, nuk flet vend pa vend, nuk bën që ka zakon, nuk do ta marrë vëmendje me budalliqe. Do të njerëz. Strategji divorci apo jo? Por mendimin po. Me thonë, ne po se njihke pra Big Bastën. Të thuash që është një situatë që ndoshta për ta bërë një lajm ke miku i Pra ti mendon që nuk është strategji? Po nuk është fare më strategji. Ai, domethënë, divorc njëra ai se ka aluduar kur këtë gjë. Unë e kam pasur Bigun komshi një jetë të tërë, edhe e di shumë mirë se si funksionon ai si personazh. Di dhe Vesën, asnjëri nga të dy nuk kanë dashur me sa të paktën me aq sa kam kuptuar unë, të shfrytëzojnë këtë marrëdhënien e tyre për jo. Ai ka dashur të mos ta marri familjen me vete, të mos ta marri. Po mirë, Vesa, me suportin që mund t'i japi nuk i shkon mbrapa, ndjes që po në tërpres. E para, ne kemi provuar që të krijojmë një farë afeksioni për personazhe që nuk i njohim. Imagjino kur pjesë e këtij kompeticioni janë persona të cilët ne i njohim dhe e ndjejmë të vjen në mënyrë shumë spontane që t'i japësh suport. Po kjo nuk tregon që ti po bësh palme ose po futesh brenda në harruat ju se si u hapën lajmet e portaleve? Si? Divorci i Big Bastës dhe Vesës vjen për shkak të fermës VIP. Një nga lajmet. Vesa nuk ka qenë dakord për tyrke. A kupton domethënë kështu që? Jurgen, ti ke folur me Vesën, si është ajo? Ta dëgjojmë se janë minutat e fundit edhe prandaj kemi ftuar dhe DJ Twin sot këtu. Unë me Vesën nuk kam folur, domethënë, po di që nuk është ajo situatë siç e mendojnë. Situatë e bujshme që u ndarë, do me thonë ato janë normalisht një familje shumë e mirë. Tani, janë ndarë apo nuk janë ndarë? A thash, në fillim, në qofë se... Nuk janë ndarë. Nuk janë ndarë, e thash. Kjo është shumë rëndësishme për publikun. Big Basta, besoj do vazhdoj ta ketë mbështetjen e Vesës, mbase... Pa tjetër, jo të Vesës, po të gjithë që e njohin Bigun,
do ketë një mbështetje shumë të madhe, sepse Bigu ta thash është çun që ka shumë për të sjellë brenda aty. Kemi dy biga aty në tani, se ngatrojmë ne. Kemi Big Mama dhe Big Basta. Big Mama dhe Big Basta. Cili mendojnë që është miku më i sinqert që ka Big Basta aty brenda dhe cili është rivali deri diku i ti? Me thonë vërtet, miku më i mirë ndoshta mund të jetë Qeni. Ai që rri e bë më shumë muhabet, a kupton? Ai që se po u hapet domethënë për shumë muhabet, sa më afër ai mund të jetë miku më i mirë. Vetja, Big Basta... E kemi parë Big Bastën që është natyrë shumë e qetë, mbase është pak i tërhequr, nuk ka shumë... Mendoj që ka të drejtë shoku i tij që tha duam kohë. Do pak kohë. Duhet kohë, po jemi në muajin e parë, domethënë muajt kalojnë aq shpejt, ditët kalojnë aq shpejt aty brenda sa... Në një reality show, koha është faktor që mungon. Po, e vërtet. Kështu që sado që tjetë prapë. Ecën aty kur je brenda ecën ngadalë, po jashtë ecën shumë shpejt dhe është shumë e vështirë. Duhet mësohemi dhe me këto tipat që nuk para bëjnë miq në një kompeticion ku janë futur dhe mik më të mirë se veten s'kan kërkën. Pra ti pranojmë siç janë. Sepse kemi personalitete që janë të tillë dhe ne i kemi në shoqëri dhe duhet i pranojmë. Dhe po ju kujtoj që fituesi i kaluar i fermës VIP ishte Dionisi, i cili mik më të mirë se veten s'kishte kërkën. Kjo është e vërtet. Po, kështu që nuk i dihet kurrë deri në fund të fermës se si mund të shkojnë dinamika. Po te ferma kanë shansin të kenë një mik të mirë me putra dhe të lumturohen dhe të kalojnë bukur. A ka mik më të mirë se këta? Nuk ka. Kemi arritur në fund, kemi të nominuarit. Nuri. Alba ishte e penalizuar, kemi Ron, Yll, Nur dhe Andrea, Big Basta dhe Elinara. Nuri këtë herë është një nominim shumë të fortë, kështu që më vjen keq, do ta kemi në studio. Pyetja këtë herë është votoni fermerin që dëshironi të qëndrojë në fermë. Që të qëndrojë. Nuri është ajo që do të humbasi këtë... Unë do votoja Elinarën, dua të jetë aty, se është shoqja ime prej 30 vitesh, por e dua. Meridian? Unë mendoj që rrezikoj Elinara dhe Andrea. Që rrezikon? Unë jam mes Elinarës dhe Nurit. Gente, ti si mendon? Normal Bigu. Do dojë që të rrinte. Kjo ishte Ferma Club për sot, ju lë takim të shunën tjetër në orën 13 këtu në Vision Plus. Faleminderit që ishit pjesë e diskutimit. Mirupafshim.